Jeni në summer një kafe me labin, por shpresoj që jeni duke kaluar mirë edhe këtë djel. Po ashtu urime Fitër Bajrami e Zotja Vajzba ka bëllë gjithë atyune që kanë agjeru. 4G, 4G, vjen rubrika 4 plus 4, ku këtë javë protagonist është Hajif Molliqi. Ta ndjekim së bashkë. Dyshimi gjëja më e vlerëshme për mua është familja. Jashtë konceptit doktrinave që familja është bërthama e një shoqërie, por familja është në fakt embrioni i cili e krijon konceptin e jetës së një njeriu. Njeriu e krijon familjen e tij. Është pjesën e familjes, krijon familjen e tij. Dhe realisht nisë ta projektoj kuptimin e jetës përmes familjes. Familia ka dy kuptime, është një familje e gjërë dhe është familje e ngushtë. Që të dyja për mu kam pas domethënie shumë të madhe, janë të domethënshme dhe sot dhe kësaj dite dhe kam një bashkëmëri të jashtëzakonshme sa i përket familjes. Normal, ditën e sot me përkushtimi i madhe është për pjesën asaj që quhet familje ngushtë, janë gruaja dhe fëmijët. Dhe unë mendoj që angazhimin tim kryesor, qoftë moral, po dhe angazhime tjera i bëj që të krijojmë një rrethon pozitive në zhvillimin dhe ruajtjen e familjes. Është përpjekje në fakt e cila realisht në një mënyrë apo tjetër i përngjan ati gurit Sizifit, sepse gjithmonë ne si individ, po në këtë kuadrë si familje, ne përballemi me sfidat e ndryshme dhe është ai guri Sizifit kur Sizifi mrin të qetë në majet malit dhe ai pastaj rrokulliset dhe bjen fund dhe sfida është për ta rikthyer gjithmonë në pjedestal, do të thonë, në majet të malit. Konceptet e mia për familjen janë koncepte krejtësisht liberale. Në sensë, marrëdhëniet tona në familje janë pozitive dhe ne kemi arritur që në familje të zhvillojmë një shkallë të lartë komunikimit dhe të marrëveshjes. Gjithçka familjen tonë bëhet me një debat, do thosha, krejtësisht argumentues. Dhe deri më sot kemi përballuar shumicën e sfidave. Sfida më e madhe ishte sfida e luftës, kur kam qenë i detyruar që të ndahem me familje, me që familjen time e dëmbuam prej Kosovës si, dhe qindra mira familje tjera të Kosovës, ndërka që unë ngella brenda në Kosovë. Është nështë edhe momenti kryesor kur unë kam njësë të reflektoj për familjen time, për rëndësinë e familjes. Ndoshta edhe vetë ideja që ti ekziston të mësia më mos të atakosh, mos të ashosh kur familjen tënde, më ka bërë që të reflektoj thellë dhe besoj që pas luftës qasja ime krejtësisht e ngrohtë, njërë absolute e ngrohtë dhe vlerat më do me thonë se të familjes të analizohën dhe të vinë në qenjen time dhe në marrëdhënie time me antarët e familjes pas gjithasaj që në kanë të dhe pse shoqëria jonë është një shoqëri e madhe e cila i përngjet familjes normal dhe edhe këtu konsiston këj koncept. Si do që tjetë për mua, gjë e më rëndësishme njëtë dhe më vlerëshme është familje. Momenti më rëndësishëm në jetë, për mua është i thërmuar, i ndarë në tre pjesë, ka të bëj me
fëmijët e mi dhe ardhin e tyre në jetë. Nuk ka ndonjë emocion të veçantë të thuash hera parë, hera dytë, hera tretë, që janë tre fëmijë. Por ai është një moment i cili unë mendoj që e ka plotësuar idenë e jetës time, dhe njeriu derisa nuk bëhet prind, objektivisht nuk e kupton që një pjesë e madhe e asaj që e koncepton jetën e tij dhe personalitetin e tij mungon. Shkalla përgjegjësive ka ndryshuar në çdo të rija herët dhe realisht ky është momenti parë i cili ty të bën për të reflektuar dhe ndoshta për të përpjekur që ta kuptosh deri në fund edhe qenjen njerëzore, sepse fëmijët janë të qenja më e lirë dhe më e brisht në jetën e njeriut. Pastaj shkalla e përgjegjësisë është absolute, sepse është hera parë në jetë kur njeriu nuk mund të jetë egoist, se njeriu si qenje dhe ka element të fuqishëm të egoizmit dhe e kupton që ekziston edhe dikush i cili në një mënyrë dhe në një mënyrë tjetër varet prej teje. Do thonë momenti, ky është momenti jashtëzakonshëm do thosha në jetën time. Katër udhëtime janë në disa kontinente do thosha, janë të veçantë për secili për arsyen e vet. Momenti parë i jashtëzakonshëm për mua ishte udhëtimi në Egjipt para shumë vjetësh. Në veçanti për jetimin intenziv që e kisha në çastin kur i kemi vizituar Gizën, të më thonë, ku janë piramidat e njohurat e Egjiptit. Jo pse bëhet fjalë për një prej atyre mrekullive të botës, po fjala është se është një vend ku njeriu gjithë jetën mëson, lexon, dëgjon nga të tjerët se ekzistojnë, por asgjë nuk mund të identifikohet me momentin kur ti je para piramidave dhe në sfond atje e sheh një shkretir të pafundme dhe aty këtu ndonjë karvan të beduinëve me deve duke lëvizur në ajrin e dendur të kësaj, të këtij ambienti do thosha i cili brenda vetes e ka dhe mistikën, s'ka fije dyshimi. Ky ka qenë një moment i jashtëzakonshëm. Unë kam ndaluar për disa minuta para piramidave, ndiku afër piramidës, mes piramidës Keopsit dhe Kefrenit, dhe besoj që për disa çaste kam heshtur. E veçantë ishte ta themi në Egjipt edhe vizita tek Muzeu i Egjiptit lashtë, ku njeriu sheh sarkofagun e Tutankamonit, apo kishim rastin të shohim edhe mumjet e ndryshme, do më thonë, sepse është një pjesë, një loj laboratori ku trajtohen mumjet, bëhet ruajtja, konzervimi tyre për të qenë atje. Momenti dytë, për të mos u larguar shumë prej andej, ndërlidhet me një udhtim në Jordani. Edhe Egjiptin, edhe Jordanin si vende të magjishme i përmend tek shkrimet e tija historiali pari madh Herodoti. Ta themi një Jordani ka qenë jashtëzakonshme, janë dy pika, dy momente që i kemi vizituar. Ta themi është mali Nibo, mali Sinajt, është ai mali kur ikë prej Egjiptianëve Mojsiu, e ndanë detin e kuq për mes dhe kalon pjesën tjetër se ka kaluar tek mali Nibo. Është interesant ta themi sepse është një vend që ndërlidhet me mitologjinë e gjithë kulturave të mëdha, do thosha, dhe gjitha besimeve. Aty janë ato 7 burimet e Mojsiut, po në fakt aty thuhet se është vendi ku sipas mitologjisë njerëzit e kanë parë Mojsiun duke u djegur dhe kur është shkrumbuar në atë vend. Ishte një pikë interesante jo larg mozaikut të madh, ku në ditët e kthjellta, ditët që thuhet që janë shumë të hapura, është ajo pika ku ka ndaluar, thuhet, sipas gojëdhënës Mojsiu,
dhe ka shikuar dhe ka pa Jeruzalemin, Ramallahun, Jerikon dhe pjesë nga toka e shejt. Ditën dhe ne ndaluam aty dhe kjo ishte në moment i veçantë, do të thonë ti ndalon aty ku është një figurë do thosha mitologjike, siç është figura e Mojsiut, por ne nuk mundëm t'i shohim pa çka se ishte dita me diell, ne nuk mundëm t'i shohim aq larg se siç duket ka qenë densia e ajrit më e madhe se rëndom dhe nuk e kem parë. Kjo është pjesa e parë dhe pjesa e dytë e udhëtimit në Jordani ndërlidhet të themi me vizitën tonë që i kemi bërë Petrës. Edhe Petra është një prej 7 mrekullive të botës, një vend i jashtëzakonshëm do thosha. Bile, kur e kam vizituar Gizën, piramidat në Egjipt, unë kam menduar që atë përjetim intenziv nuk do të më përsëritet asnjëherë në jetën time. Dhe në fakt te Petra e kam pasur përjetimin akoma më intenziv. Mund ta merrni me mend, tek Petra ekziston një hyrje, një lloj kanjoni ku është një mal, një ngjyrë, do thosha ngjyrari, ngjyrë floriri, i prerë dhe në përshkëmbi, se duke që është guri më i butë, janë dhomat, janë shtëpit ku kanë jetuar njerëzit. Mali është ndërtuar në periudhën, ka jetuar fisi i nabeatve, dhe ka qenë një destinacion, një rrugë, do thosha, shumë e rëndësishme që ka bërë lidhjen e lindjes së lartë me lindjen e mesme dhe me Perëndimin. Është ajo rruga më ndafshit, ka kaluar aty derisa s'ka ndodhur një tërmet shumë i madh. Është e papërshkrueshme, domethënë çka kemi parë ne tek Petra, duke nënkuptuar këtu dhe një amfiteatër shumë të madh romak, i cili në fakt është i gdhendur në një pjesë të vetme të shkëmbit, një shkëmb gjigant, do më thëmë, dhe shkall është prerë deri në fund. Petra është e magjishme dhe sigurisht do të kisha dëshirë që të shkoj edhe. Njëherë thash Petrën në fakt nuk e menagjojnë atë kompleks arabët, por e menagjojnë beduinët, aty si pas konceptit tim është thyja i bëtë kuptimi se beduinët në fakt janë një popull nomad, një popull që lëvizin, se mbrenda hapsirës shumë madhe të Petrës, ata kanë ndërtuar qytetin e vetë, sepse me sa mora vesh dikun rreth 20 milion euro kanë përfitime prej turizmit, se shkojnë njerëz për krejt botës për ta vizituar. Petra ishte ajo që më ka bërë përshtypje. Vendi tretë, ka shumë, por vendi tretë, me cilin jam dhe emocionalisht shumë i lidhur, ka të bëjë me Britaninë e Madhe. Londra si qytet më pëlqen shumë në fakt, por njeriu nuk e din nga fakti se aty ke shumë miq dhe ke kaluar shumë kohë, apo edhe ndonjë arsye tjetër. Mua më pëlqen te Londra për arsye se është shumë e veçantë, sepse e din gjithë Britania është ishull, ata jetojnë për shkak të trafikut, e kanë mënyrën e vet, vozitet në anën e kundërt, pastaj arkitektura është fare ndryshe dhe gjërat e tjera. Por në Britani të Madhe, impresive për mua ishte vizita e Edimburgut, është kryeqyteti i Skocisë. Është një qytet i lashtë, i cili realisht përpos pjesës qendrore, që themi, ishullore, është shtrihet edhe nëpër ujdhësat e Voskla përreth qytetit, një vendi jashtëzakonshëm ku në fakt unë kam pas fatin që atje jem me teatr shumë herë, 6 herë kam qenë, se bëth festivali më i madh në botë atje dhe kam shkuar atje, dhe kam qelluar në një periudhë kur në qytet ka sa turist, aq edhe banor, sa banor, aq edhe turist, në fakt dhe është një fest e jashtëzakonshëm, një fest që mënyrë permanente zgjatë 24 orë në ditë, dhe më thonë është mënyrë absolute. Atje, për posë kështjelës, që është e veçantë, janë disa gjëra që të bëjë përshtypje, të themi. Përshtypje është një farë rrugice High Street, i thonë, që është një pjesë shumë e vjetër, mesjetare e qytetit, ku gjatë gjithë verës,
ka aktivitetet e ndryshme kulturore, vecinda trupa muzikore, teatrore, performojnë aty jongler të ndryshme, artist të cirku dhe tjerë, është një fest permanente aty. Pastaj, është një piesë që ata mendojnë, të fakte si pas gojdhënës, quhet shkëmbi i Arturit, i mbretit Artur. Vesohet një vend ku ka ndajt ullur Arturi, por ka dhe një piesë tjetër e gojdhënës, si pas cilës gjendet ai shkëmbi ku mbreti Artur, njeriu i cili e ka krijuar objektivisht Britaninë, e nxerrat shpatën nga shkëmbi, nga guri, dhe nis atë rrugtimin e tij për përfunduar si njeriu i cili e bashkon, e qliron prej Romakëve objektivisht këtë ishullin dhe e krijon Britaninë më madhe, pa çka se ishte Britaniko-Romake dhe ai vetë. Do të thonë, kjo është veçantë në është veçantë ta themi edhe fakti që përballë teatrit ku ne jepim shfaqje, është një kafene Blue Elephant i thonë, ku autorja e Harry Potter, më fitohet emri aktualisht, vëllimin e parë të librit e ka shkruar aty, sepse ishte një grua që s'kishte lek, jeton të keq, shkon të shkruan të librin, sepse nuk mund t'i mbulon të shpenzimet e ngrohjes në dimër, dhe është një pik, një destinacion interesant, e kjo shumë interesant, pa themi edhe parlamenti i ri i skocesve, i skocis, i cili është ndërtuar vizavi palatit bretëror të Londrës për t'i bërë një farloj rivaliteti, si që është interesante të themi njëra si flasin ata njerës, edhe pse të këndrejtëm s'kam takuar njerës që flasin atë gjuhën skote, sepse të gjithë flasin një anglishte ka pak për një të përqutshme disit shumë të fragmentuar, e cila është shumë interesante. Do më thonë, ai është vendi. Vendi i fundit, të cilin do ta veçoja, për arsye të veçanta, është Kanadaja. Kanadaja është vendi i dytë më i madhë në botë për nga teritori. Kam vizituar Quebec-un edhe Ontario, do me thonë kam qenë në Montreal, në Ontario kam qenë edhe në Toronto, në Hamilton, edhe në ujvarat e Niagarës. Ishte një farloj dalimi, si pas mendimi tim, në mënyrën e të konceptuarit tjetës, mënyrën e tjetuarit në sens mes, të themi, regionit frëngjisht foles, ku jetojnë Quebecasit, që ne me të padrejt që përshu themi francez dhe Kanadas, ata vetë quhen Quebecas, dhe këta anglisht folqit që janë kanadezët, të cilët identifikohen si kanadez, por e kërkojnë originin e tyre tek britanikët, sepse e njohin edhe mbretreshën e britanisë sovranë të vendit të tyre. Në Montreal, ku kemi takuar dhe shumë miqtan shqiptar, nga Kosova dhe nga Shqipëria. Njëra jetesës ishte absolute evropiane dhe do njerë ne thjesht habitesh në kërna thoshin njës ju nga Evropa dhe ne vetë me vetë i thoshin po pëse nga pyesin këta evropiane jemi ne nga Evropa. Pasaj nga kujtoashtë se dhe ata në fakt ishin nga Kanadaja. Është një vend thash i pa fund, e veçantë, krejt e veçantë në këtë dhëtim përpos takimeve me shumë shqiptarë që kemi takuar atje, që na kanë mikëpritur, është vizita e Niagarës. Pjesa më e madhe e ujvarës e Niagarës është në Kanada, e që unë nuk e kam ditur, ishte se Amerikanë dhe Kanadezë kishin zhvilluar një luftë për Niagarën, luftë të cilë kishin fituar Kanadezët. Qyteti Niagara është në anën kanadeze, ndërka që në anën amerikanë është qyteti Buffalo dhe për milum është një urë e cila e lidhë dy pjesë e kontinentit. Edhe Niagara bë pjesë në ato mrekullitë e botës, vërtet është një loj
mrekullie, një qytet ku gjithashtu jetohej, të paktën periudhën kur ne kemi qenë gjatë verës, jetohej 24 orë në ditë, kishte njerëz të gjitha racave, të gjitha ngjyrave, u mendoj nga gjithë bota që vinë për të mrekulluar me ato pamje magjepse të cilat i jep ujvara. Por më kanë thënë disa shqiptarë të Torontos që po aq magjepse është Niagara dhe Dimrit, sepse ne dimë që Kanadaja është pjesë veriore e kontinentit të Amerikës së Veriut dhe temperaturat ulen shumë, ndodhë që edhe pjesë të ujvarës të ngrihen, ujë poshtë të ngrihet, ndërkaq ka që dhe verës ndote, po sa që ishtë pjesën amerikane, kishte shumë reflektor, shumë ndryqime të ndryshme që japin një ton të jashtëzakonshëm dhe i kolorit të jashtëzakonshëm asaj pamjes magjepse, kërcnuse, por magjepse të ujvarëve të Niagarës. Ajo që ka mora veshër se disa shqiptarë nga Toronto, ja, kishim lirë troje në Niagarë dhe në një tarë me planifikonin të ndërtonin shtëpi. Kanadan njëriu e she në format të ndryshme, është një vend që ka 20 sa milion banorë, nuk mund të jem krejtësisht i sakt, është një vend i pafund, me shumë njerëz, me shumë rrugë, me rrugë goxhat dëmtuara, sepse dimni është i acartë dhe normal mirë mbajtja, kripa dhe gjëra i prish ato rrugë, po ku njerëzit thjesht kishin mirëqenje dhe mendonin se e kanë gjetë vendin e tyre, tokën e bekuar, ku mund ta bëjnë jetën e tyre sa më të denjë. Për mua tek Niagara, normal kujtimi më i pashtyshëm për post njerëzve që i kam takuar, ata shqiptarë tanë nga Kosova dhe Shqipëria që i kam takuar, është gjithsesi ujvara e Niagarës dhe thjesht nuk ma ka shuar kurreshtë, se do kisha dëshirë që t'jem aty më gjatë se që kam qëndruar, por në fakt më ka krijuar një knaci të veçantë. Jam i lumtur që kam qenë edhe në atë vend. Dhuratat në sens janë shenja. Dhe në rrashin semiologjik gjithmonë përqojnë një apo ma shumë mesajë. E para është varet një riu prej kuj e merë dhuratën. E dyta është varet qëfar përbën dhurata. Nuk klasim për vlerat të caktuara monetare dhe materiale, por në rrapshin simbolik, qëfar simbolizon aje dhurat. Dhe kam për shtypjen që njerëzit në përgjësi ndihen mirë kur dikush dhuron qëfar do qohë. Tjetë diçka që të kryon një farloj knatësie, të kryon një farloj ndjenje pozitive. Në këtë sens, unë do t'i përmend 4 gjëra. Të themi, kur kam baruar gjimnazin, baba im më ka dhuruar një libër të jashtëzakonshëm, është një libër të cilën e ka ble, besoj vitin 56 apo 57 në Itali, bëhet fjalë për botimin e dytë të lahutës malësisë fishtës. Në fakt nuk e ka ble, po atia ka dhuruar një prift franciskan shqiptar në Itali. Ky ka qenë në Itali me punë. Dhe kur e kam baruar gjimnazin, më ka bërë një prej dhuratave më të mëdha, më të mira, të mundshme për kohën për cilën e flasim, sepse ne pak a shumë përpiqeshim ta lexojmë fishtën, i cili ishte i ndaluar për ta lexuar, e përflisnim dhe unë u pajisa me një armë të fuqishme me që kisha mundësin ta lexoja fishtën e ka lexuar për mes me dhe shumë shokë dhe kolegët e mi. Është një dhurat shumë e mirë, të cilën vonë e kam fut në një lloj kornize për ta ruajtur, se unë besoj që nuk janë shumë ekzemplar të ati botimi në përduar të lexuesve.
E dyta, dhurat në vitin 98, ishte një aktor i cili me çdo kush donte të shkonte të bëhej pjesëtar i Ushtrisë Qendrore të Kosovës, Lirak Çelej. Dhe lidhjet Lirakut ja krijova unë me njerëz me që mbaja lidhjen me pjesën më të madhe të udhëhecve të UÇK-s në gjitha zonë. Pastaj pas një kohe me Hakiun Llahun tim e çonim Lirakun në zonë operative të Llapit, ku ai ka qenë ushtar. Në katunin Prugos, çuditërisht rastisi që të bim në një patrull të paramilitarëve sërb. Ata po e bastisnin një makinë të OSB-si, kanë qenë disa makina të mdhaja me ngjyrë portokalli. Ne ishim makina parë që po i shihnim. Ata ishin tamam paramilitarë sërb. Ishte situatë jo shumë e lehtë, sepse Liraku kishte bler një kamerë, kishte diçka dhe besoj pjesë aksesor që shkonin me uniforme në ushtarve, tjera, tjera, në çantë. Dhe në një moment na ka shiku ai udhëheci i tyre dhe veç makinës tonë ka thonë mund të kaloni. Dhe ne kaluam. Kemi shku në mes Lupçit edhe Majacit, ka qenë një pikë UÇK-s. Edhe aty jemi takuar me ata pjesëtarët e UÇK-s, pikës. Edhe Liraku e kishte një telefon celular Siemens, edhe e ka heqë kartelen dhe na ka dhuru mua dhe Akiut atë telefon celular. Këtu kishte ngarkesë shumë të madhe, duke pas parasysh që kisha kontribuar edhe unë që Liraku shkonte në luftë. Kujtimi për atë telefon ishte intenziv gjithmonë, se sa rëshit e njëri u telefonin, shkon të menja të Lirakun dhe dëshira e madhe që ta mbjetoj luftën, për fatmir Liraku e ka mbjetuar, për kujtimi për atë telefon Siemens shumë i madhe. Si një këpuc 45 ka qenë, është një prej dhuratave shumë të vlerëshme. Tjetra ka të bëj me një partë të spije, e spijet atë numratorët, shpresa zonja ime, në janë fund janarit vitit 98, në prekaz e ka realizuar një prej intervistave të rallo, mendoj që ishte vetëmja prej medjave shqiptare, me vllaznit Jashari, Hamzën dhe Ademin, e ka bërë një intervist me Hamz Jasharin. Është një pun kapitale, është vetëmja pun në gazetari, që ndo njëherë kur të mendoj me bën gjelaz që do të kisha dëshirë të bëja dhe unë, po fund-fundit e ka bërë shpresa. Shpresën e kam prita ditë në familje, sepse me 22 janar vitit 98 ishte sulmi i dytë mbi familjen Jashari, dhe shpresa e bënte me familjen, me rastin dhe këto gjëra, e bën intervistën me Hamzën Jashari. Aty normal ishin familjarë gjithë, dhe në fund, kur shpresa është thyer në shtëpi, Shaban Jashari a jep një palë të spi për të mi dërguar mu me mesajën leta ruaj Zoti për punë që bënë dhe që ishte një vlerësim, sepse ata njerëz fundja vlerësoni dhe punën time si intelektual edhe si gazetar. Ekzistojnë dhe këto të spi dhe është punë shumë e mirë, kanë vlerë tjerë zakonshme. Jo vetëm ta themi kulturore, jo vetëm besimi dhe gjërat e tjera, por ka, sepse brenda ty në është një farë loj vullneti, një farë loj dashurie, edhe një loj profecie Shaban Jasharit, me urimin e ti që ta përbaloj sfidën dhe të dalë mirë nga gjitha jo kataklizmet të cilin po e kalonim. Do në thonë kjo ishte kështu. Dhe treta, sërish në ndërlidhet, e katërta, sërish në ndërlidhet me shpresën. E thash dikun në kontekst që
familia është ndarë në mars të vitit 99 me bombardimet e NATO, shpresa me fëmijë me Getarbën dhe Alburonin, sepse Jonin sisht atëherë është që thuhet fëmijë pas luftës. Ata dalin dikon shumë vonë, shumë e marrë vesh që janë në Macedoni. E kemi vënë një kontakt a dy, një herë a dy kemi folur. Dhe kur përfundoi lufta, nga mesi qershorit, dikush më tha, autobusi me cilën shpresa kthehet me fëmijë, ka një prishje dikun mes Prishtinës dhe Ferizajt dhe kështu. Tha po, të dalësh, ne i thoshim te Iskra dikun, te Benidona, po i thonë, tek posta re, atje do të vjen, thot, aty do të ndaloj. Pastaj unë prej banesës së nënës time në Dardani, shkova atje, erdhi shpresa me fëmijë. Emocioni ishte interesant, sepse ishim ndarë në kohën kur nuk dinim a do të dalim, a do të shpëtojmë, a do të mbijetoj kusha, nuk do të mbijetoj. Dhe ata u kthyen në liri të Kosovës, edhe pse në fakt besoj që kam qenë mjaft i përmbajtur, nuk bëhet fjalë për ndonjë emocion të shfrenuar. Pasi kemi shkuar në banesë të nënës, sepse banesën time e kishin thyrë dhe plaçkitur bile, ata dhe kishin qëndruar aty në banesën time. Po bëj një digresion, kur shkova për ta parë banesën, kishin gjetë fotografit mijat me njerëz në për luft dhe unë i armatosur, edhe kishin shpërnda në për dysheme për thënë ne po edhim shpia kujt është. Shpresa në më ka dhurua një orë, një sahat, të cilën e kam akoma. Çështja është kjo. Ekziston një lloj alegorie mrena kësaj. Sahati është blej i ri dhe ai nuk ka punu fare. Dhe ideja ka qenë që sahati është i imi dhe nëse unë do ta sfidoj rrezikun, do dali gjallë prej lufte, unë do t'jem njeriu i parë i cili do t'a kurdis, do t'a ngreja sahat për të punuar. Nëse jo, sahati do ngeleshte i mbyllur ashtu për jetë. Për fatmir, ai sahat ka jetë si kurse që hecë edhe jetë ajo nësot.